Si ja ka lutë që nga, keni shtot? O, la, gjera shumë shtot. Do vini trini atje, sonde, të ajo, qendra për fite pas tre atje, pa ushim. Êshtë në rota që të kalioni këtë dit të ftohta aty. Që të përbaloni këtë situatë. Hajde, hajde me ta. Hajde me ta. Mosu më zitni, atje do kaloni mirë, pasi atje janë kushtet shumë mirë. Hajde që në vazhdova, kujde se qenë ka okull. Hajde, gjazi, hajde. Më rapër, po.